në emër të Allahut fillojmë prej ti ndihmë, falje kërkojmë. Për shëndetit, lëvdatat të dërguarit të fundit Muhamedit alayhi salatu vesselam, ja dërgojmë familjes së tij, shokëve të tij dhe të gjithë që ecin rrugës së tij deri në ditën e fundit të kësaj bote. Sonte të nderuar shikues vëllezër dhe motër të emisionit ton, po vazhdojmë me një temë të re e cila ndërlidhet gjithashtu me jetën bashkëshortore, ose që i kontribon jetës bashkëshortore që ta begatoj atë më tepër, ta bëj më të lidhur, më të fort dhe të jetë element pozitiv dhe asë se negativ. <coughs> Mirë po një kosisht, keqë menagjimi i këti elementi, ose kësoj teme për cilën do të flasim një, ose keqë përdorimi i saj nuk është që i kontribon lidhjeve të forta bashkërëtore, për kundrazi, i zbej i domton, ndoshta dhe i rënan e, të të ranë. Fjala është për shkollimin e gruas dhe jeta e saj bashkërëtore. A ka mundësi të bohën bashkë të dyja, të më thonë edhe tjetë femra e martuar, edhe të ketë përgjithsi familjare, ose kry familjare, edhe të shkollohet. Ose femra a duhet të zgjedh shkollimin apo martesën? A ka mundësi këto dyja të bëhen bashk? Apo nuk ka mundësi këto dyja të bëhen të bëhen bashk? Dhe a ka raste kur për shkak të shkollimit të femrës pas martese ftohen në raportet bashkëtortore, ftohen lidhjet, ndoshta vjen edhe dete shkurzimi. Këtë do ta shohim në pika të shkurtra në këtë emision të paraqar për sonte. Fillimisht, sa i përket shkollimit dhe arsimimit, Islami i ka kushtuar, feja islame i ka kushtuar rëndësi të veçantë. Madje, komplet feja islame është e ngritur mbi dije. Dhe dija, normal që mënyra më e mirë, edhe rruga më e mirë e marrëse soi është përmes shkollimit dhe shkollave. <clears throat> Madje fjala e parë që i ka zbritur pejgamberit aleyhi salatu vesselam, urdhri i parë për i Allahut që po i drejtohet pejgamberit, pastaj po i drejtohet edhe gjithë njerëzimit, është fjala lexo. Po është interesant <coughs> se fjala lexo i thuhet një personi këtu në këtë rast i cili nuk di të shkrim lexim. Dhe pikrisht ju përgjigj këtë formë me laçës e cila ja kishte sjellur këtë fjalë për Allahut i thotë unë nuk di të shkrim lexim. Dhe në të tretën herë me laçë i thotë lexo në emrin e Zotit tënd i cili ka krijuar gjithçka. Ço <coughs> do të thotë se kjo fej të cilën do t'a zbres Allahu i lartësuar, dhe kjo shpalje, kjo kurani cili do të zbres në tokë, nuk ka mundësi të jetësuhet, nuk ka mundësi të pranohet dhe nuk ka mundësi të punohet me te padije. Pra, krye këpot kjo shpalje, kjo fej është ndërtuar në bidije. <clears throat> për të edhe është porosia lëzë. Pas taj të gjitha porosit kuranore, gjitha porosit e Allahut, për dhe gjitha porosit e pejamberit Alehi Salatu Salam, që flasin për rëndësinë e dijes, rëndësinë e shkollimit, vlerën e arritjes së njohurive dhe të dijeve, ato porosi e përfshin edhe moshkullin edhe femrën. <coughs> Mirë po, vashësisht se cili ka kushte më të mira, kushte më të voletshme, dhe kërkohet prej ti më tej për shkollimi, për ndryshje në këto porosi hin të dy gjinit, edhe moshkulli edhe femrën. Madje, <coughs> madje, shkollimi i femrës edhe arsimimi i femrës në shumicën e rasteve është më i kërkuar se sa, se sa i moshkullit. Nga se femra, fundja e fundit, nëse kur gjo nuk punon, me shkollimin e saj, së paku do tjetë edukatore. Edukatore e fmive, edukatore e brezave, edukatore e komplet shëqris. Do të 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 në shumicën e kohës të tyre, do të kaloj në përdur të femrës, ose të nonës, ose e, edhe të edukatoreve në për shkolla në në, në në ciklin e olet shkollor. Pra, do të të një femër e shkolluar, një femër e ngritur e, në aspektin intelektual, e, kjo pritet që edhe edukimin ta ketë më të shëndush, edhe me femijet të punoj më mirë, dhe të, të, të ndërtoj të fëmijët në karakter të shëndosh, edukativ, moral, etik, social, shoqëror, intelektualit, gjitha këtu. Dhe mu për këtë, themi se e, dia është e rënsishme për të dy e gjinit, mirë po në shumicën e rastëve është më rëndësishme dhe për, e, është për femërën, për faktin se ajo do tjetë edukatore. Ajo është e cila e kalon kohën më të gjatë me fëmijët. Dhe fëmijët e marrin edukatën e prej saj, e marrin sjellin prej saj, edhe ndërtohen si personalitet prej saj. Por ata i dërgoi Allahu të tha kërkimi i dijes është obligim për çdo besimtar. Do të çdo musliman i cili i pranon mësimet e Kuranit dhe mësimet e pejgamberit aleyhis salam duhet ta ketë parasysh se ka obligim të kërkojë dije si pas që, mundësive që i posedonë, dhe si pas rëthonave kuptuhet, të më të gjithë njerëzit janë të, të gatshëm të arrinë në në shkallë të lartë të dijes, ose të shkollimit. Mirë po, të gjithë duhet të angazhohen me mundësit dhe kapacitetin e tyre që e kanë. <clears throat> uh, pastaj, Allahu në Kur'an e përmend, thuaj, a janë të barabart ata që dinë dhe ata në, që nuk dinë, nuk je përgjigja Allah i lartësuar këtu, për arsye se përgjigja kuptuot, se nuk janë të barabartë, nuk eshte i barabartë ai që dinë dhe ai, edhe ai që, e, që nuk dinë. e, mirë po, kur jemi të femra dhe shkollimi i saj, që e përmendum se shkollimi i saj është te më rëndësi, më dje, e, në, si në kuhën tunë, ku femra e ka rolin kërësor në edukimin e brezave është të jetër ndësishëm. Mirë po, ndërku ndodhin ndodhi ndodhi dilema të, të femra e cila është në prak të fejesës, martesës, o dhe e femra e martuar. Filim ishtë ajo që është martu, mundët me ingatru këtë gjera edhe me arë në përfundim se nuk ka mundësi të kryen të dyjet edhe shkollimi edhe fejesa dhe martesa. Sepse jeta martesore ka obligime, jetë amartesore i ka punët dhe dëtyrat e saj që të pëngën nga mësimi. Dhe kështu vjen në përfundim, mund me onë në përfundim dikosh. <coughs> Për deri sa, në anën tjetër, kemi shumë vojza të reja, shumë femra, të cilat i kanë bo bashkë të dyja këtu. Dhe krahës kurorës, e, martesore, edhe aktet martesore që e kanë bo, e vazhdojnë shkollimin. Ose edhe krahës martesës, e vazhdojnë shkollimin. Do të thonë nuk është e pa arritshme. Madje sot në rrethona të sotit shumë është e, e mundur dhe nuk është e vështirë shkollimi në gjatë kohës së fejesës, po edhe edhe martesës. Madje martesa, po edhe fejesa, po edhe martesa i ndihmon shumë edhe moshlit, edhe femrës të përqendrohet në shkollim. Ngase mo nuk e ka e, prokupimin edhe problemin e të menduarit se çfarë do të bëhet ku ta gjej fatin e jetës, cila do jetë gruja jame, të do jetë gruaja jeme ose femra të cilit do të jetë burrë jem, këto më i kanë të zgjira këto probleme. <coughs> dhe janë më të përqendruar secili e din rolin edhe raporti me njëri tjetrin, e din obligimet e detyrat qarshin njëri tjetrit dhe përqendrohet në studim edhe në në holum të. <coughs> Kështu që nuk ka nuk ka ndonjë kundërthënie këtu në mes të shkollimit të martisë. Ka mundësi të dyja të bëhen në të njëjtën, në të njëjtën kohë. Mirë po, sot shkollimi kryhet në në kohën edhe në moshën e hershme, që do të thotë se ka mundësi mu, mu, arrit në shkollim ose disa etapa të shkollimit kogjë të mira, kogjë të avancuara, pastaj me, me ndodh dhe fjesa. Por e, shtyrja ose vënimi i fejesës dhe i martesës me arsyen e studimeve E mund me të mendoj të ndaj person mirë, por në mënyrë të përgjithshme nuk është në rregull. Nuk është në rregull sepse e përmendëm që ka mundësi këto dyja të bëhen bashkë dhe më së miri kët e dëshmon praktika. E dëshmon praktika ju në sot. Mirë po dhënë të kaluar kur përmendim ne ne hoxhallorët, ka pas raste kur grot e gjeneratorëve të para, po edhe gjeneratorëve që kanë ardhur pas tyre të muslimanëve të parë, të cilat kanë mësuar fenë Allahut, kanë mësu dijet, janë avancu duke qenë krye familjare, duke qenë nanët të disa fëmive, duke qenë bashkërte, duke qenë me përgjësi familjare. Kjo kanë ndodhë të kalumën, po ndodhë edhe ndodhë edhe sëtë. Këtu kur jemi të dija, duke ta kemi parasysh një element, se nuk ka dëshim që tekstet, porositë Allah dhe porositë për, për jamberit a salatu salam, që i drituhën dijes edhe që nëzisi në te, është për qëllim në rëndë të parë dhja fetaren sepse dia fetare është ajo e cila ta hap rrugën e të menduarit drejt dhe të menduarit mirë. Kur njeriu e mëson fejen, edhe e mëson se kush është Zoti vet. Ai që e ka kriju, pastaj e ka më të lehtë me i kuptuar edhe gjërat të cilat i ka për rreth. Sepse kur e kur e njeh Allahun dhe lidhet me Allahun, o drejtohet tek Allahu i Lartësuar, pastaj Allahu i tregon se pse ka kriju gjallësa, pse ka kriju bimë, pse ka kriju kushte, pse ka bë Allahu që në këtë botë të ekzistojë martesa. Pastaj pse ka nxit Allahu në pasardhës? E çfarë ka caktuar Allahu para para kësaj çfarë ka kërkuar Allahu për një nonë dhe një babë për fëmijë, pastaj çka që çfarë që çështëmi ka caktuar për ta? Të... Krejt këto ë rrug ë i hapën pasi që ta njeh Zotin e vet mirë dhe lirish mund të themi se ai i cili nuk e njeh Zotin ose ajo e cila nuk e njeh Zotin e vet dhe nuk është afruar me Zotin e vet e ka problem me i kuptu edhe dijet e tjera dhe me i përvetsu dijet e tjera në mënyrën më të mirë të mundshme nga se ka mangësi të mëdha ka mangësi të mëdha sepse njëherë duhet të lidhemi me Allahun lidhemi në mënyrë vertikale pastaj na lehtësohen edhe rrugët edhe rrugët e tjera në në tokë mirë por kjo nuk do të thotë që dijet e tjera nuk kanë dobi, e, nuk kanë vlerë ose nuk janë të dobishme, absolutisht, dobija e një dije dhe një shkence caktuhet në bas të nevojës së njerëzë për te. A sa më te për që kanë njerëzit nevojë për një dije, për një lëmi, për një shkencë, a që i madhë bëhatë shpërblimi për te, dhe a që më te për shpërblimit a i cili i qasit të sojdi e në mënyrë që ti shërbej njerëzve në këtë fushë të nevojës të tyre, sikur se janë fushat e, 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 e bëqësis, fushat e mjekësis, e, pastaj fushat e ingjenjeris, fushat e edukimit, gjithë dhe mështë se cëla e ka atë peshen e vetë edhe e ka rëndësin, rëndësin e vetë. <coughs> pastaj vim të pika tjetër, e, edhe martesa, dhe më thënë, shkollimi a mund ndodhë gjatë martesës. Ta shme martesë, normal që e, shtuhet disa obligime, shtuhet disa prokupime, dysa detyrime. Mirë po mos të harrojmë që largohen edhe disa të tjera. Prokupimet, problem, nga njëherë, nga njëherë prokupimet e njëriut të cilat i mbonë në mendje janë më të randa se sa punët të cilat i krynë fizike. N Sepse e, prokupimet njëri unë mundin me mund të shpinë dhe të aludhin dherin atë mos që e qojnë pastaj në, në stres, e qojnë në depresion dhe e, problemet të tjera për deri sa lodhja fizike e lodhë njëri ju në lodhë pas punës që lodhët dhe këthejet në gjenën e të në të cilën ka qenë. E kështu që është e vërtet se femra pas martesis nga me disa obligime edhe i ka disa përgjësi tjera, me për në anën tjetër lirovët prej disa përgjësive ose nga psikike psichike me thamë. Sepse si se dhe njeri është interesu me e ose me zbulu më herët fatin e jetës, me këndët a ka le jetën, kush do tjetë bashër të jemë, kush do tjetë bashër të jaime, dhe këtu pastaj e, nëse njeri ju mendonë shumë e, dhe lodhët shumë të runin rrët këtyre gjyra, mundët pastaj me, me, me kalu në probleme të ndryshme dhe më shfash në forma të ndryshme të problemeve, të problemeve psikike. <clears throat> Andaj, themi se, Praktika e ka dëshmuar se femra edhe e martuar mund të shkollohet. E, madje, e, shumë prej femrave në kohën e sotit, shkollohen pas martes, pas fejesis o pas martesis. Sepse i kryjnë jo disa pun, i rafshon disa e, dilema të cilat i ka, ose pa qartësi, e, dhe koncentrohet në jetën bashkërtore edhe në studime. Dhe kështu pastaj, nuk mund gan nuk mund gan edhe suksesi. <coughs> do të thotë edhe edhe shkollimi edhe martesa gjithashtu mund të ndodhin në të njëjtën në të njëjtën kohë. Mirë po, do ta kemi parasysh që femra të zgjidh profesionet edhe lëmin të cëllat përkojnë me natyren e saj. Përkojnë me përgaditjen e saj. Në që ajo të japë kontributin e saj në maksimum, dhe të mos lodhë të tepar, në në krymin e punëve pastaj që dalin si rezultati i studimit në lëmin të cilën ajo e, ka ka studiu dhe ka lumtu dhe nuk është lëmi që përshtatet me natyrën efemërore pastaj femra lodh dhe tepër sepse është fut në këtë lëmi dhe në këtë fushë. Pra femra duhet ta zgjedh fushën e vet. Fushën në të cilën mund të jap kontribut më së miri dhe më së tepër dhe më më pak me më, më pak lodhje. Kto duhet ta ketë parasysh. E, gjithashtu, do ta kemi parasysh se nga njëherë femra mund të dëmtohet nga e, disa profile të të, të shkollimit, të qelat nuk nuk i mbot nuk i mo mirë në fillim dhe pastaj pasi të futet do të sheh që është fushë që nuk përkon me fam, nuk është fushë e saj, nuk e gjen veten aty. Tash nëse ndërprein ka ecë, kogje hapa në te, nëse se ndërprejnë që ka pas këti shkollimi. Në anën tjetër, në anën tjetër, nga njëherë, shkollimi i femrës pas martesës, mundet më u mu shëndru në element destabilizus, dhe element i cili e cënën lidhjen bashkërëtore. Për faktin se, dhe thonë, duhet me, me dalë ma shpesh, duhet me ina për provime, duhet me kalu në për faza, të cilat janë pa për me kryshkëllimin, dhe kështu pastaj këto mundën më u shëndru në elemente destabilizuse për lidin bashkërtore, qa do të tëtë që bashkërtët duhet të akenë parasyjët përgaditën për këtë para se të futën në, në lidhje në lidhje bashkërtore. <coughs> duhet të përgaditën. Gjithashtu, duhet të akenë parasyjët që nëse e femra e vendosë kushtë në aktin martesor sa unë dua të shkollohem. Mos ka drejt burri ta ndaloj. Bashorti mos ka kurfar far drejtë ligjore, ligjore, e ku e them këtu ligjore kanë për fetare, nuk ka të drejtë me e ndalu nga shkollimi sepse ajo vetëm se e ka kushtzu aktin martesor me një kusht të tillë. Ndërsa nëse moshku burrin këtë rast e ka kushtzu mos shkollimin e saj dhe ajo e ka pranuar gjithashtu, nuk ka të drejtë mo pa lejen e burrit me kalu me u qasë të dhime dhe me, me njës të dhime, vetëm se i, an, e, mundet, nëse e bindë burin, e bindë bashkërtin edhe pastaj mund të vazhdojnë, mund të vazhdojnë pa problem. Po gjithashtu, du të kemi parasysh edhe diqka. Shkollimi nuk është luks. Shkollimi nuk është për ta thyjer monotonin, ose për ta ndru ambijentin. Shkollimi është avancim. Shkollimi është ambicje për të avancu, për të avancuar, për të shkolluar, për të ngritur intelektualisht. Jo se nuk po mrihet te shtëpia, ose s'po kam çka me bë, ose kret po shkojna për shkolla çka i dhoni. Jo, për arsye se kjo e ka koston e rond pastaj. Kjo e ka koston e rond sepse nuk ka nuk do të ketë rezultate në studime, nuk ka qëllim të qartë se për çka po shkollohet, pastaj edhe nuk është në gjendje me arsye të tu, shkollimin edhe dalin e shpesht të, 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 të saj prej për i shtepis. Kështu që duhet të kemi parasysh dhe këtë. Se shkollimi duhet të ketë qëllimin e qartë. Për shka për shkollon, për shka për arsim u amë. jo pëse, jo mbet, ja mbet vetë mune në shpi, kretë shqoqet e mija me shkolla, gjithë për shkollohen vetë mune, edhe hajtë dhe une. Po qka do me shk shkollu, qka do me studiu, së është me rënsi i diqka, dhe vetëm sa me dollë për shpisë. Kjo e dëmëton vetë femërën këtë rast sepse ju ka qos një punë për cilën nuk ka ambicie, për cilën nuk ka vullnet, nuk ka dhe përgaditje. Pas taj nuk është në gjendit nështë ta me përfundu, ose e përfundu një në njërë duhet, pastaj taj në betën gjysëm të rrugës, asë nuk është aftësuar si duhet për profesionin, po asë nuk ka në betë e pa, pa shkolluar në, në këtë rast, dhe mund, mund, mund të dëmtoj vetë personin, pastaj mund të dëmtoj edhe, edhe njerëzit, në për cilët punon ajo edhe me cilët mirët, për arsye se nuk ka rrit, nuk ka rrit aftësim, aftësim këtë rast. <coughs> Kështu që duhet të kemi, duhet të kemi parasysh këtu dhe një kosisht buri duhet t'a kuptoj që shkollimi i femrës, nonës e fmive dhe vetë, është në të mirën e gjithë familjes, është në të mirën e ti, është në të mirën e gruas, është në të mirën edhe të fëmijëve, sepse ajo me shkollim avancohet dhe i kupton detyrat, i kupton obligimet dhe mundohet të i kryjë në mënyrën më të mirë. ë çoft detyrat ndaj burrit, çoft detyrat ndaj fëmijëve. Pastaj edhe femra e shkolluar do të mirret më seriozisht me fëmijët e saj, edhe do të punojë më tepër, punë të cilën do ta kursej prej saj burrin bashkëshorti do të jetë rahat, prej, prej kësaj pune. Kur gjo më spunufs? femra, pas shkollimit, mi afton që e jedukon fëmijet në frymen e një, e, një femre të shkolluar, të avancuar, intelektualisht, e cila pritet që me i ndërtu ndërtim të shëndosh këta fëmi. Porse, edhe femra duhet të ketë parasysh, femra muslimane që edhe gjatë shkollimit të i përmbohë me disa regullave, disa normave të përgjeshme të, të fesë. Do më hëndë të shkollohet femra, mirë po duke e ruajtur krenarin e saj, duke e ruajtur në e saj, duke e ruajtë e saj. E, do të thotë përzirjet e dy gjinive sa më të pakta, e, largimin nga përzirjet dhe nejat e panevojshme, ta ket pikë synim dhe qëllim kryesor shkollimin dhe gjithçka që i shërben shkollimit normal duke e ruajtur etikën e përgjithshme, normat e përgjithshme të moralit islam, të cilat i ka kërkuar Allahu i Lartësuar prej një femre besimtare, e cila e beson Allahun, e cila e shpreson takimin me Allahun dhe e cila i ka frikë që ti bëj gjuna Allahu të lartësuar ti shkel dispozitat dhe regullat e ti sepse për këtë shkelje pas taj do të jep përgjësi, do të jep logarindi të në gjukimi do të balafaquhet do të balafaquhet me tu e, në të kondërten, nëse shkollimi nuk ka mundësi të kryhet, vetëm se duke kaluna për këto e, pikat të cilat i përmenda, në të cilat të cenohet në ndërshmëria, krenaria e, karakteri i femrës atëherë më mirë është të ruhen këto, të ruhen dëshmëria, të ruhen karakteri e femërës, të ruhen një lidhje e fort bashkërtore, sesa të marrën një shkollim, ose të arsimohemi, mirë po duke shkelun bitë gjitha këto, pas taj e shojmë në fond dhe bindemi që nuk ja ka vlejt një shkallim i tilë, me i shkel të gjitha këto vlera, të, të cilat i përmend ato të, të cilat janë vlera, janë vlera te Allahu fillimisht, janë vlera në fein të cilat ai zbriti, po janë vlera edhe te gjithë njerëzit mendje ndritur dhe mendje shëndosh kudo që janë, çfarë do feje që janë.